Të dashur shikues, jemi rikthyer në studio, tashmë është mysafirja jone parë këtu. E do të flasim Eliza Markun, është zëvendës drejtoresh e aktivitetit të USAID-it për zhvillimin e fuqisë punëtore të përmes sektorit privat. Flasim pak edhe për lansimin e platformave digjitale me të dhënat për fuqi punëtore. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes, faleminderit për që na pranuat. Me shumënasi sigurisht për me diskutu për këto projekte, për këto platforma vërtet që po janë shumë interesante edhe thamë dhe me Delfinin të kohës shumë të nevojshme sepse vërtet në një vend tashme kanë me qenë të gjithë edhe ata që e kërkoj një punë, një sektor caktum edhe ata që thjesht e kërkoj një punëtor. Kështu që edhe flasë për fuqin për industrin, pra të agrobiznesit, tikut edhe të përpunimit të drurit. A flasim fillimisht për projektin edhe për nevojë në një projekt edhe disa platformave të tila, dhe mandej qysh kanë me u shërby njerëzve publikut. Falë njerëz për pyqen. Atëherë, unë këtu përfatësoj aktivitetin e USAID-it zhvillimi fuqisë punëtore për mes sektorit privat. Një prej qëllimeve primare këtij aktivitetit është zhvillimi fuqisë punëtore si mas nevojave dhe kërkesave të sektorit privat, fillimisht në këto tri sektore, tiku, agrobiznisi, përpunimi i drurit dhe rishta që kemi hyrë edhe në sektorin e katër në energji. Një prej aktiviteteve të para ka qenë themelimi i këshillave sektorial për zhvillim fuqisë punëtore. Këto këshilla janë në nivel nacional dhe në nivel të industrive. Këto këshilla kanë rreth 22 anëtarë, ku 48% e anëtarëve të këtyre këshillave janë të sektorit privat, do të punëdhënësit janë anëtarët e këtyre këshillave, janë përfaqësues të institucioneve publike dhe shtetërore dhe ministritë relevante që merren me zhvillimin e politika për zhvillim të fuqisë punëtore. I kemi ofruar të shërbimeve trajnuese, qofshin publike apo edhe private, që ofrojnë programe trajnuese për me zhvillu fuqinë punëtore. Edhe i kemi përfaqësues të OJC-ve, cilat përfaqësojnë zërin e trive, minoriteteve dhe të grave si fuqi punëtore dhe se si duhet mi përfaqësu drejtat e tyre si fuqi punëtore. Funksion primar i këtyre në këshillave sektorial për zhvillim të fuqisë punëtore është identifikimi i nevojave, artikulimi i nevojave për fuqi punëtore prej sektorit privat, është platformë ku takohen oferta dhe kërkesa për zhvillim të fuqisë punëtore, si punëdhënësi edhe ata që ofrojnë trajnime të tilla, është platformë ku takohen sektori publik edhe privat, mënyrë që mi identifiku nevojat edhe mi zhvillu zgjidhjet për zhvillim të fuqisë punëtore, po edhe mi adresu politikat relevante për zhvillim të fuqisë punëtore. Pra, është projekt duke nisë, si më thonë, nga nevoja që sektori ka kërku edhe nga, vjen nga poshta, po jo, edhe mandej është implementim i juji. Në qendër të vëmendjes këti këshili, janë është sektori privat, edhe udhëhec të këshilave janë shoqatat sektoriale. Për shembull, për tikun, udhëheci i këshillit sektorial për zhvillim të fuqisë punëtore është stiku, që është shoqata që përfaqëson sektorin, për agrobiznes është shoqata Pepeko, ndërsa për përpunim drurit, është shoqata për përpunimin e drurit, që janë njëkohësisht edhe shoqata që i përfaqësojnë punëdhënësit për interesat e përgjithshme, po këtu e luajnë rolin e udhëhecit këshillit sektorial për zhvillim të fuqisë punëtore, ku bëhet që ky dialogu i identifikimit të nevojave dhe të zgjidhjeve. Atëherë, nevoja për platforma digjitale është vetëm një mekanizëm mbështetës ndaj këshillave sektorial, po na i kemi hapë këto platforma dhe për publiku në gjanë. Për me mujtë me marrë vendime, se cëllat janë nevojat e sektorit privat, ma të kërkumë, qëfar intervenime është dushme pas dhana. Atëherë, jo rasisht, fillimisht na i kemi grumbullu dhana për i burimeve të ndryshme, i kemi përpunu dhe i kemi analizu me këshillat sektorial në mënyrë manuale, po me kalimin e kohës është vendosë që këto dhana t'jenë të hapuna për publikun. Atëherë, qëllimi primar i këtyre platformave digjitale është konsolidimi dhe analiza të gjitha dhënave prej burimeve të ndryshme në një vend, edhe për me mujt me kriju një pasqyrë më të qartë për zhvillim të fuqisë punëtore në këto tri sektore që i përmenda, për me mujt me marrë vendime të informume. Dhënat janë të paraqitura prej perspektivës zhvillimit të fuqisë punëtore, po për çfarë do vendimi strategjik nivel të sektorit, këtu ka dhënat mjaftueshme edhe për investime kapitale, për shkak se këto t'japin informacione për trendet. Për shembull, që është trendi i numrit të kompanive që po hapën këto sektore dhe nën sektore të tyre, që është trendi i numrit të punësuve,
cila është struktura të pëndësumëve sa i përket grup moshave, si mas ndarjes gjinore, cili është qarkullimi i këtë në kompanive ose në aktivitetet dhe që janë mrena këtë në sektorve. Kështu që është një platform e hapun që i konsolidon danave prej bërimet ndryshme edhe mënyrë automatike i përponon dhe i analizon dhe i prezenton si të tila. Cilat janë ata, ndoshta, themi, sektorët kryesor që projekti synon të mbështes në Kosovë? Atëherë, projekt, si mas politikave të USAID-it, kur është dizajnu këj projekt, është vendosë që me pas fokusin në sektorët që janë ma strategjike për nivel të vendit. Do të të na jemi në harmoni edhe me strategjin shtetërore, edhe në bazë të asaj USAID-i jep mbështetje. Jo rastësisht janë zgjedhë sektorët me potencialin më të madh, siç është tiku, agrobiznesi, përpunimi i drurit edhe rishta zotërinë. Edhe vërtet që janë në shpërthim e sipër, a? Bashkë për agrobiznesi kemi edhe, për agroturizm, agrobiznesi kemi edhe ministrin në pjesën e tretë të programit edhe kemi me folë edhe për këtë projekt, tashme duket se është ndarë edhe një fondi të caktum. Po, qysh po mendoni me i promovu këto platforma, pra që mënyrë që me depërtu informacioni dhere të ata njerë që ka nevoj për me marrë një informacion të tjilë dhe me u bo pjese, si më thonë, pjese e projekti, pjese e programit. Atëherë, dan njësër me datën 4 shtator, në ora 10, në Emerald, e kemi ceremoninë lansuset këtë në platforma. Ky takim me ju dhe kjo intervist me ju ka këtë funksion që me informu publikun që egzistojnë dhanat e konsolidura nivel sektorial për këto sektore që i përmenë në manar dhe janë të hapuna për publikun. Ka me qenë loj aplikacionesh? Kjo është web-based. Një web-face. Për me bëma të lirë qasjen për publikun, kush da që do mi pa dhanat e sektorit tikut, ka me hyte webi relevant i sektorit tikut. Do tëtë, këto platforma janë integru në web faqet e shoqatave sektoriale, mund është mi u qasë edhe veç, për shemëll, nëse dikush është interesu mi pa të tri platformat një herëzi, vetëm ka me shkun të këtë domeni workforce data vizlidhse kse.org, që mund është me pa... Për shemëll, nëse tash provoj me u qasë, është e gatshme? është e gatshme. Po, kjo një qasje për mi pa të tri platformat në një vend, nëse jetë të punu në një ministri, ose në një institucion, ose në një organizat hullumtu, se që merët me dana për tri sektorit. Po nëse je kompani private, ose nëse je vendimarës ose politikë bërës për një sektor të caktumë dhe për të interesojnë donat, atë shkon të web faqja e shoqatës relevante. Testiku, njona prej menyve kryesur, e ka emnin statistikat sektoriale, njëjt e kërë njëjt e pepeko, njëjt është edhe të shëpëdëkëja. Dhe zëtë këto janë të integrume në kuadrë të web faqeve të shoqatave sektoriale, që njëkosisht edhe janë udhëhecët e këshillave sektoriale. Si do të përfitojnë ndoshta të rinjtë ose edhe të papunët, të cilët ndoshta mund të përfitojnë në aspektin e trajnimeve ose aftësive tjera profesionale? Atëherë, përmes këshillave sektorial, ne identifikojmë edhe përmes këtyre në platformave që na informojmë, na identifikojnë top listën e profile më të kërkume dhe këto rishishohen çdo herë njëherë në vjet të paktën. Top listën nga ato që e kërkojnë, e kërkon tregu. I kërkon sektori privat, do thotë. I kemi disa mekanizma për me ardhur te kjo. E para, i skanojmë hulumtimet që janë bërë 3-4 vitet e fundit për një sektor, se cilat janë profilet më të kërkume. Dhe gjatë takimeve vjetore që i kemi me këshillin sektorial, me gjithë anëtarët e këshillit, kur thash 48% prej tyre janë pundancë, i verifikojmë dhe i validojmë që ato lista edhe ato pasurohen nga zani sektorit privat edhe prioritizohen se cëllat janë profilet më të kërkume. Në këto platforma mune me gjithë listën e gjerërume pri këshillave sektorial se cëllat janë profilet më të kërkume, cëllat ju dajmë një informacion edhe punëdhënësve për mu përgatitë se çfarë fuqie punëtore kanë me rekrutu ose edhe me zhvillu, ju dhajnë informacione edhe trive se çfarë kurse relevante ose edukim relevant profesional duhet me kry e me ujë përshtatë nevojave të tregut, edhe i dhajnë informata shkollave profesionale për mi dizajnu shkollat, mi dizajnu programet si mas profilëve më të kërkume që janë artikulu prej sektorit privat. Po, këto platforma tona kanë edhe burim shtes për me verifiku që top listën e profilëve më të kërkume. Pak ma vonë, tash do të flasim për burimin e dhanave, çfarë dhanave janë këtë platformë, një prej tyre janë edhe dhanat e integrume prej web platformave ku janë shpalljet e punës. Për shembull, na kemi një marrëveshje me Kosova Jobsin, edhe në çdo platforma digitale që ne i kemi zhvillu, janë të integrume në kohë reale
për së cilin sektor na vinë po reale dhëna se cila është top Qapo lista e pozita më të kërkume. Para, është një analizë 5 vjeçare se sa e ka numri i shpalljeve në sektorin IT si total. Atër numri shpalljeve si mas në sektorve, edhe në fund, e ke një tabel me top listën cila pozita më e kërkume dhe sa herë shpall, plus rroga mesatare për shatë pozitë. Mm-hmm. Kërë këto dhëna mundi me i patjet. Atër, për një përgjigjë pyetjes tonë, do të thotë ka burime të ndryshme që janë të konsoliduar në këtë platformë për me informu publikun në gjanë dhe njerëz të relevant se cilat janë profilet më të kërkume. Do të thotë këtu mundet mu informu një pëndhans që sa pare duhet me nda për me eduku fuqin për punëtore ekzistuese për profilet që për i kërkon tregu, apo sa pare duhet me nda për me rekrutu e me trejnu një kamër që i thonë në kompani. E që mundet me kuptu pasaj trejnët që duan të avancohen në profesionin e tyre ose të trajnohen më mirë ose të marrin ndonjë përvojë ekstra. Ne kemi aktivitete të ndryshme. Platforma është informative që ti me vendos ka ki mu kanalizuar dhe ka ki mu zhvillu profesionalisht, por ne kemi edhe komponentën e granteve që më varësisht për shtën e profileve më të kërkuame, ne kemi shpallje. Për momentin ne kemi një thirrje për grante të hapun, ku ju bëjmë thirrje gjitha shkollëve profesionale, qofshin ato publike ose private, me konkuru me programe të reja trejnuese që ju përgjigjen që të nevojave që janë identifiku përmes këshillave sektoriale dhe përmes platformave digitale, edhe ne i mbështesim zhvillimin e këtyre platformave. Në kuadër këtyre zhvillimeve të programeve të reja, është e parapamë edhe komponenta e komunikimit dhe njoftimit të rive që ekzistojnë programe. Atë mënyrë individuale, shkollat që i përfitojnë këto grante kanë për detyrë me komuniku me target grupet relevante për mes kanaleve që ata i frekuentojnë, mi njoftu që po zhvillohat një program i ri. Ok, interesant për duhet shumë. Pa ka me pas vazhdimësi projektin, kuptimin edhe asaj, në dhe të, si më thonë, të përcjellë se këtyri informatave, të mbushjes me informatat të rria, sepse vërteta e që e shojmë, është shpeshherë dhe realisht që ka projekte të mira, që duken të mira, janë të, si më thonë, platforma interesante, por mandej me kalimin e kohës, bien edhe interesimi edhe intensiteti i punës, edhe ato besin për tojse të pashrytëzuara. Që shka me ndodhë në këtë platformë? Pjesa ma e vështire së cilit projekt është vazhdimësia dhe që ndryshmeria. Këto këshillat sektoriale që i kemi themelu, qëllimi është i jonë është ato të bëhen që ndryshme, jo rastësisht lider të në jonë shoqatat ekzistuese sektoriale, cilat kanë me pas interesin më të madh. Kisha pas që mi përmend 2-3 funksionet kyçe këtu në këshillave sektoriale. Do thot, funksion kyçi i këshillit është identifikimi i nivoja, që falem profilizimet se cilat janë më të kërkume, zhvillimi i standardeve të profesionit. Standardi profesionit është një përshkrim i detajuar se çfarë kompetencash dhe çfarë aftësie duhet me pas një individ për një pozitë caktuar. Për shembull, nëse thojmë zhvillues i softverit, atëherë sektori privat duhet me zbërthy në aftësi specifike dhe një hori specifike që duhet me zhvillu një i ri për me kry këtë punë. Këto standarde të profesionit janë shumë të rëndësishme më zhvillu prej sektorit privat, se deri tash janë zhvillu kryesisht prej donatorëve në mungesë të një organizimit sektorit privat për mu artikulu, jo rastësisht këshillat sektoriale kanë këtë detyrë. Një detyrë tjetër këtu në këshillave është edhe avokimi për ndryshim të politikave që kanë lidhje me zhvillimin e fuqisë punëtore, se sësëllit sektori ka karakteristikat e veta. Atëherë, këto këshilla sektorial kanë grupe punuese për zhvillim të standardeve të profesionit, kanë grupe punuese që merren me identifikimin e problemeve dhe prioriteteve në ndryshim të politikave. Jo rastësisht, ne kemi nisur aktivitetesh për ngritje të kapaciteteve të këshilla, me fokus të udhëheci këshillit, po dhe atë antar të këshillave. Sa i përket që ndryshmërisë platformës, ne kemi kontraktu kompani edhe në mënyrë të strukturume kemi zhvillu këtë platformë dhe pronar të këtyre platformave digitale tashtë janë shoqatat sektoriale, cilat na kena mi trejnu se si kanë mi mirë mbajt këto platforma edhe mi ushqy me informata në të tarmen. Këtu kisha shfrytzu rastin me full pak për burimin e dhënave edhe çfarë lloj dhënave dhe si funksionon platforma. Në këtë platformë, do thotë, kam dhënë informata për burimin, llojin e dhënave dhe sa shpesh përditësohen këto dhëna në këtë platformë, me sens është interaktive dhe papër. Po, sepse do të desha të pyet se sa mund të jenë sigurt ato dhëna.
Edhe sa shpesh përdicuan edhe sa janë sakta pastaj. Burimet janë shumë relevante, a? Tash burimet janë relevante, janë zyrtare, shumë na kemi një sër burime. Po këto burime zyrtare mandej sa më thon, sa zyrtare janë, kuptime sa të refreskuara janë, sepse ju një burim mund ta keni tazën BÇK ose një burim tjetër nuk e di kë mund ta keni ATK. Unë në këtë takim nuk isha në shu në analizën se sa të... Ato janë burime zyrtare, gjithmonë ka hapsirë që dhënat mu përmisu, mu përdicu, mu kanë matë besushme edhe matë... Matë shpeshta, matë freskura. Si tila, por ne i marim këtë dhënat zyrtare për institucioneve zyrtare. Për shemur, një pjesë dhënave vjen nga dogana. Të thëtë, ka dhëna për importin dhe eksportin, të cilat i marim nga Dogana e Kosovës. Dogana e Kosovës njëherë në muaj e publikon një raport për importin dhe eksportin e gjitha mallrave. Ky fajl ngarkohet në platformën tonë digitale edhe në njërë automatike për mes programimit dhe kodimit përzgjedhen vetëm tari kodet relevante për së cilën sektor dhe në njërë automatike platforma i ban seleksionimin, përponimin dhe analizën edhe grafikat për së cilën sektor. Në këtë rast për sektorin e agrobiznesit edhe për sektorin e për ICT i marim për BÇK-s, përshka që aty kemi eksport dhe import të shërbimeve. Do thëtë, karakteristikë kyqe e kësaj platforme është konsolidimi dhe automatizimi i analizës dhënave, që e kursen kohën, po që njerëz njërë individuale, në përzyret ndryshme qeveritare apo jo qeveritare, meren i marrin dhënat për njëtjit bërim dhe njërë manuale i përpunojnë. Këtu i kemi bot hapuna për publikun. Dhe thëtë, një pjesët dhëna vjen për i doganës, edhe në këtë platformë mundim i pa 30 dhe 10 vjeçare të importit edhe eksportit për së cilën sektar. Mundim i pa 12 mujoshin e fundit si po shkanë në import dhe në eksport. Mundim i pa 10 produktet ma të importume ose të eksportume. 5 shtetet lidire në import dhe në eksport në së cilën nivell të eksport. Edhe ki mundësimi në këtë fusha specifik, jo në gjitha importet tjera? Po, vetëm për të sektore që i premenë. Këto, tre sektore, po. Po, dhe jam dame dhe nivell të në sektore dhe analizat. Një burim tjetër e rëndësishme është administrata tatimore e Kosovës, prej cilës marim të dhëna kryesisht për punësimin. Marim numrin total të punësuve nivel të industris, po dhe nivel të subaktivitete dhe subbizneseve që janë mrenat ICT-s, agrobizneses të ose tukje. Kemi dhëna për qarkullimin prapë të ndame në koha dhe të nën aktivitetetve. Për shemë, në interesant dikujna në ICT, duhet interesant dikujna vetëm sa është punësimi në call center, sa është punësimi në kompani që mirë me zhvillim softveri, sa është punësimi në kompani që mirë me telekomunikim, dhe të krejtë këto dhëna janë të disagregume dhe të paracituna. Marim dhëna për pagën mesatare, për me pasë si po shkon trendi, ndarja gjinore të punësumve, grupë moshat e punësuarve. Dhëna nga ATK-ja, dhe të nga dogana në baza mujore për ditësohën, edhe nuk i nevoj me shkute një entitet tjetër e me ba analiz i kitë dhëna për import e ekspert në baza mujore që përdisohën. Nga administrata tatimore i marim njëherë në vit, mire në format të një Excelit, cilat ngarkohën platformë, platforma prapë i analizën dhe i përponon njërë automatike. Burim tjetër, i cili është në kohë reale, thamë janë të shpalje që vim për Kosova Jobsit, për mes këti komunikimi drejt për drejt që anglisht i thujnë API, Application Program Interface, dhe thotë, në kohë reale, që ka do që të shpalje Kosova Jobs, që janë lidhëra me shto sektore që i përmena, në vinë informatat dhe janë seleksionume të analizume dhe të paracitura. Për i bankës qëndrore, po ashtu marim dhënave për mes dhënave të hapura që i kanë në website-in e tynë, po dhe për mes të komunikimit direkt lidhje me qarkullimin, lidhje me importin dhe eksportin, përshka këse tiku, eksporton shërbime, e këto dhëna nuk mund është mi marë për mes doganës, i marim për mes BÇK-s. Marim dhëna dhe nga Ministria e Arsimit e Shkencës dhe Teknologjis, lidhje me ofrus të shërbimeve... Që janë shkollat profesionale? Shkollat profesionale, dhe thëtë i kemi komplet listën e gjithë ofrusëve të shërbimeve për trejnime profesionale dhe private dhe publike, emni shkollës, adresa, qëfar profile shofrojnë, cilët jashtë numërin zanzve, cilët profile janë të registru ma shumë. Do të të na ki informata për profilet për i perspektivës që apo dënë sektori privat, edhe ki informata që apo ofrën
ofrues të shërbime të rinj, nuk se të me mujtë një... Kjo ato gopet, ato zbrastinat, gogja i mbylla? E tashti, së cili përdëru si dhona, ka mi interpretu dhe mi analizu dhona prej këndë vështrimit vetë, për ka hapsin të interpretimit të analizës të mjaftushëm lidhje në lidhje me kështë. Kushka me që përfitusit? E dhëndisht me përfitusit ma të dhej, po duke që gjithë kanë me përfitusit. Ashtë shumë e gjanë, do të thotë sektori privat, nëse jetu prodhu një produkt, ose jetu importu një produkt, edhe do me ditë trendin e që ati sektorit, ose produkti që të përon, e para kitë dhonat për nivel sektorit që si përshkon importi, eksporti. E keni pasqyre, se zonë të refresku me regulishtë. Si përshkojnë rogat, si përshkojnë punësimi, do tëtë për pas sektorit privat, shoqatat relevante, hulumtus, kjo jo një mënë jashtë sakon një shumë edhe institucioneve publike, sa ta në bazat ditore, mirën me politikë berje, ata i zhvillojnë intervenimet për krasë për këto sektore, e atërë është shumë ma letë për me pa që ka përshkon sektori për me zhvillu politika. Do tëtë... Praktisht, e gjithasht për me edha një drejtim, një orientim zhvillimit, të ke fundit. Edhe është për, do tëtë mundësia për fitusve është shumë e gjonë, për kuptohet që është për zyrtarë që mirën bazat ditore me politikë berje dhe zhvillim të këtyre sektorëve, qoftë për zhvillim të fuqisë punëtore ose të sektorëve në përgjithësi. Nëse për fitusve fundit, sigurisht ndër ata më për fitusve mund tjene dhe trinë, që e dinë se ka po shkonë orientimi, si me thonë edhe dinë se edhe sa mund pagunë për një punë që mund tjetë atraktive dhe që po kërkon trejku, pra. Edhe ata po, që shpesher mund t'i kena toni që në dilemat në kokën e tyre. Shumë falënderit, Liza, që e erdhe sot. Falënderit shumë. Në nga tregu më shumë për këtë aplikacion. Që kemi ekskluzivitetin, apo se tek nesër kjo, se më thonë bëhet publike. Nëndërkoshë, na kemi në mje pas aktivitete në vazhdimësi për promovim këtë në platforma, që ke pykja parë, po kemi pas me target grupe ma të izolume. Për shemë, këtu mujnë me përfitu studenta që janë të studiu dhe të bëjnë hullumtime dhe punime shkënsore, e mujnë mi bazu hullumtimet e tënë në statistika që janë zyrtare, pa më varsisht të gjithë mund ka hapsin të përmisimit të dhonave. Edhe që kalujnë për disa filtra, po jo dresa të publikohen. Po, në në këtë ras kemi bë konsolidim të dhonave, në garantojnë përsaktësit të përpunimit të dhonave, ndërsa burimet janë to që janë zyrtare edhe të cilatë. Edhe kushdo që bën një hullumtim, aty në burimeve referohet, se s'ka një mundësi tjetër. Në ndërkohë, kjo platformë nuk i adreson trendet e zhvillimit të fuqisë punëtore për ata që nuk janë të regjistruar në ATK si punëtor, na jemi të vetëdijshëm edhe për këtë pjesë të ekonomisë zeze që i thonë, po edhe ato adresohen në diskutimet tona interne. Faleminderit. Faleminderit.